Afati i rivlerësimit të pronave është shtyrë përsëri deri në 31 dhjetor 2021. Burime nga Agjencia Vendore e Kadastrës Korç bëjnë me dije se vijon të jetë i lartë numri qytetarëve të cilët paraqiten pranë kësaj zyre kadastrale për të bërë vlerësimin e pronës së tyre. Të gjithë individët që kanë pronësi pasuri të paluajtshme dhe duan ta shesin ose dhurojnë atë, kanë të drejtë që të bëjnë këtë rivlerësim me vlerën e tregut me 3% nga 15 që ka qenë. Burime të siguruara nga Agjencia Vendore e Kadastrës bëjnë të ditur se kërkesa për rivlerësim janë kryesisht të shtrira në trojet jashtë unazës së qytetit. Po ashtu, tokat të cilat ndodhen në fshatrat turistik, kryesisht Voskopoj, interesimi ka qenë i madh për t'i vlerësuar me 3%, pasi janë banesa dhe kryesisht tok trual të kërkuara për vetë pozitën gjeografike edhe turizmin që ky fshat ofron. Të gjithë ata që bëjnë një rivlerësim nuk paguajnë tarifën e momentin e aplikimit, por vetëm kur del mandati i aplikimit, i shoqëruar me kopje kartele dhe shkon në vlerën e 2200 lekë të reja. Nga shtyrja e afatit përfitojnë gjithashtu edhe personat të cilët pasurinë e tyre e kanë në proces regjistrimi, duke përfshirë dhe pasuritë e legalizuara. Personat juridik të cilët kanë të regjistruar në pasqyrat e tyre financiare pasuri me vlerë më të vogël se ajo e tregut, kanë të drejtë që deri në 31 dhjetor të bëjnë rivlerësimin sipas vlerës së tregut.